Për shëndetje, unë jam Ago Nushi, jam video editor dhe kolorist. Nashta, si kitë fmit tjerë, edhe unë kërë më konë njëri, jëmë konë te për kurioza dhe nuk është që e kom pas një fushë caktume që e kom dosh te për, po kom dosh me i ditë kejtë. Njerë kom dosh me bo beatmaker, tani kom dosh me bo programer, tani kom dosh me marru ljojna, tani kom fillu me bo website-a, të më thonë gjithdo fushë të mund shume digitale, jo më nuk me eksploru, deri sa më i më thonë që e kom gjetë vetëm para dhe i djetëve. Kur thonë e kom gjetë vetëm, në më kuptoj që e kom gjetë qa kom dosh, qa më ka pëlqy, edhe për qa kom pas pasion për me bo, me mësu dhe me kalu në nivelin profesional. Ajo kom normalisht video editimi edhe color grading ose color correction. Kur kom fillu, me editu video ose me kriju efekte para 10 viteve, nëse zgaboj kom fillu me Sony Vegas, që është një pej programeve nashta ma bazike për video editim, edhe e kom po që nuk po mjafton me kriju që ato që përduhën, edhe shumë shpejt e kom zbulu Adobe Premiere Pro, edhe natë ko Adobe CS, edhe kom fillu me përdor Adobe. Kështu që për se cilin për juve, nëse sidomos për juve, nëse jeni shumë të ri në mosh, edhe halon nuk e keni gjetë vetën, e dini që po doni diçka në fushën kreative, nashta mundet mos me konë video editimi, mundet me konë veç color grading, nashta mundet me konë VFX, qa do që është, keni kohë me gjetë vetën. Besom që keni me vrejt, ose keni me dalu qa do që për doni. Nuk është që keni me has me një program ose me një fush, edhe keni me qenë të pasigurt, edhe tani ndërko keni me kuptu që okej, okay, po më pëlqen ose s'po më pëlqen. Në momentin që keni me has me një fush, edhe filloni me hullumtu pak për to, shumë shpejt keni me kuptu ashtë e qëllumja ose e duhuna për juve. Arsyja pse e ceka që si fmi jëm konë shumë kurioze dhe kom dashë mësu gjithçka dhe kom hullumtu gjithçka, nuk është për me ju tregu dhe juve që duni me hullumtu qdo program, po përdu me ojop një mesaj shumë të rëndësishëm edhe pse kom përfundu në video editim edhe në color grading. Video editimin e kom fillu se pa marë parasysh cilën fushë e kom studiu si fmi, pa marë parasysh a ka qenë web design, a ka qenë programim, a ka qenë programimi lojrave, se cila për të ne ka pas content digital. Do me thonë qëfar do profesioni që keni me zgjedhë njerë, shumica për të në kanë me qenë të limitume. Nëse dikush për juve do në bo kuzhinjer, qaj ka me konë profesioni ju. Keni me konë të limitum në industrinë e kuzhinës, nëse më i me qujtë. Nëse dikush për juve vendosë mu bo doktor, atëherë keni me qenë doktor. Po nëse dikush për juve vendosë mu bo videograf ose videoeditor, atëherë keni me eksploru këtë industrite mundshme të botës. Do me thonë nuk ka limit se se cila për industrive ka nevoj për content digital. Edhe ju keni me qenë krijus që ati contenti digital për një fush që ju e pëlqeni ose që e doni ma shumë. Këshilla parë është vetja juj. Jo veç në video editing, po në asni profesion nuk mundeni me përparu në qose nuk e keni dëshiren edhe pasionin për me u zhvillu, për me mësu ma shumë. Unë gjithmonë kom thonë kom tepër i natë, po i natin e kom matë madhin botë me vetën. Mu më vjen tepër mërzi, nervozona më prishe dita nëse nuk moj me realizu diçka që më pëlqen, edhe mundona me gjithdo kusht, me gjithdo mënyrë, me qunë deri në fund një punë nëse veç e kom fillu. E për mja arrit ati qëlimit, du të me ushtru shumë, du të me mësu shumë, du të me pa shumë e me ledzu shumë. Për fat të mirë është industrie internetit, ku gjithë shka që ajo të fynë mundi me i gjithë online, kështu që për qa do që keni nevoj, mos dorëzohëni, nuk është problemi që nuk keni më mujtë me arritë me bo diçka se kërkosh në asni profesion botë nuk fillon profesionist. Kështu që këshila jam për mu bo profesionist është me kuptu edhe me pranu që nuk jeni profesionista, që jeni fillestar. Këshila jam e dytë për se cilin për juve është me zgjedh armën e juj.
edhe në video dhe tim ju duhet një armë. Në këtë rast, armë është metaforë për sot verat që keni me përdorë. Ma të përdorërat në industri qoftë të filmit, qoftë TV shows, commercials ose music videos, janë Final Cut Pro, Adobe Premiere edhe Avid Media Composer. Rekomandimi jam për se cilin për juve kështë qenë me fillu me Adobe Premiere Pro, sepse e ka procesin e mësimit pak ma shpejt, ka shumë programe tjera me cilat mundin me kombinu për shambull këtë Adobe Creative Suite komplet, mundin me përdor me kryu efektet të ndryshme në After Effects, që mundin me ulidh me Adobe Premiere Pro, me kryu dizajnet të ndryshme, me kryu tekste ose intro të ndryshme në Illustrator ose në Photoshop, jo që është domosdoshme me mësu komplet, po mundin me mësu bazat e se cilit program, që më ndej ndihmojnë edhe në Premiere. Këshilla jam e tretë për secilin për juve është me qenë të super organizum. Jo të organizum, po me pas smundje organizimin, sidomos në video editim. Një projekt që unë e kom fillu në ashta me 10 video fojla, ka përfundu me një folder që i ka pas 1000 fojla mbrana. Gjithmonë keni me marrë asetet të ndryshme pe internetit, kanë me ju shtu futigja në ashta ndërkohë, kam me u kriju kopje të ndryshme të projektit, edhe përderisa punoni nëse nuk jeni të organizum, ma nuk keni me dit askoj keni projektin. Kështu që gjithmonë është mirë për se cilin projekt që punoni me pas një folder të veçant, edhe më rana ti folderi me pas në folder atjerë, që të ndojnë se cilin file type ose të ndojnë në bazë të rolit që ka file-i, njërë që mësë me pas vështirësi me i gjithë ma vonë, po dhe nëse donë me eksportu projektin komplet, nëse donë me punu dy montazhera bashkë, edhe jenin dy kompjuterat ndryshëm, gjithmonë kam ju vytë me qenë te për të organizumë. E thash ma herët që të i rikriju që ato efekte pe animeve që i kom po që më kam pëlqy te për, me njëherë më kam dru qëllime dhe ju më dashuru në procesin. Kështu që kjo është një pikë shilave ma të rëndësishme që i kom për juve, është me ndasht procesin. Nuk mundin një kur me përfundu me një produkt të mirë nëse e bëni veç hajt me kry. Kur ja kom fillu me punu une, e moj men Erkondi, që është shumë montazher i mirë, që u konë montazher kur u konë fëmi edhe ka kalu në rolin e DOP-s ndërko, kur i ka vlerësu projektet e mija, i ka këqyrë me një sy kritik edhe në atë ko nuk e kom kuptu, po ka pas në e rrasë që ma ka bësë sështë mirë. Edhe në kur ma ka bësë sështë mirë, kom ljup arsye teknike, se teknikisht gjithë shka u konë mirë. Kom hullum të tepër, kom ledzu, kom studiu, kom kry kurse, edhe disha që gabime teknike nuk ka. Po gjithmonë e ka pas një arsye që dëshme dhe ma ka bësë s'ka shpirë. Edhe mu ka dokë që veç për gjenë një arsye me thonë diqka, po në ndërko e kom kuptu që për një me vrejet kër nuk ka shpirt. Edhe sot e kom kuptu që sërë më ka thonë që s'ka shpirt, e ka vrejt që e kom punu pa qef. Normalisht që ka pas projekte cilat i kom punu pa qef. Për qëfar do arsye, nashta pse kompjuterim ka bloku tepër, ose pse projekti si projekt nuk më ka pëlqy, po u dashtë me kry, nëse unë se kom pas dëshiren edhe vullnetin, pa marë parasysh që gabime teknike nuk ka pas në montaj, në fund në produktin final u vrej që u montu ose u finalizu pa vullnet ose pa dëshirë të madhe. Do më thonë s'ka pas shpirt. Kështu që edhe pse nuk është sen teknik, se cili produkt që ju keni me dorëzu do të me pas në gjenë, do të me pas shpirt. E për me pas një produkt në gjenë dhe shpirt, duheni me ndasht procesin. Kështu që nëse është nëj projekt që nuk ju pëlqen te, për është ma mirë me pauzu, me pushu, me fillu kur do që jeni gati me fillu, po momentin që filloni atë projekt, duheni me punu me shumë dashuri, edhe në fund kër e dorëzoni ju mas pari vetë me kanë të knaqët me punën që i keni bo, për me kanë i knaqët klienti ose kushdo tjetër për cilin nuk ry puna. Tash po du me kalu pak në do këshila ma teknike, po përdumi për mbledh këtë shumë shkurt, shumë shpejt edhe shumë bashk. Këshila jam e parë është kër e filloni projektin me fillu mirë. Mundeni me fillu projektin në qëfar do rezolucioni, në qëfar do përmasa,
mundin me zgjedh settingsat, playbackut ndryshe, mos mi regulu, edhe prap s'keni me pas problem. Po gjatë procesit punës, kur më rini me një fazmat avansume që ndërlikot projekti, filloj me shfaq probleme që nuk i keni regulu në fillim. Edhe atëherë mundet me qenë vonë për disa probleme me regulu. Kështu që sa herë filloni një projekt të ri, sigurohuni nëse keni mundësi më punu në SSD, punoni në SSD, nëse jo, punoni në hard diskun ma shpejt, sigurohuni që i keni organizu fajla që shë diskutu ma herët, mundet me gjithë tutoriala, varsisht pe kompjuterit t'juj, qëfar drivera shë ju duhen, qëfar settings ashtë më përdor, a më përdor OpenCL, a më përdor CUDA, a më përdor server rendering, qa do tjetër, po më rëndësi është që qëfar do settingsa që keni me regullu në Premiere, qëfar do tutoriali që këshyrni me bon fillim. Neherë e pastroni tavolinën ku keni me punu, tani filloni me punu. Nuk filloni me punu në në qështë tavolinës, edhe kër ju duhet ma vonë hapsira tjetër me qenë shumë vonë. Kështu që gjithmonë e përgatit një terenin para se me fillu punën në mënyrë që mos me ju dalë probleme ma vonë. Një tjetër këshill është përdorimi i kocave. Nëse veç e doni si profesion dhe keni fillu me ledzu për të, besoj që keni has shumë shpesh në terma si J-cuts, L-cuts, Jump-cuts, Transitions edhe plot terma tjerë. Kështu që është mirë se cilë editor me njoftë të gjuhën e montazhës. Nëse keni me komuniku me klientat të ndryshëm, ose nëse keni me komuniku me kolegë, ka me ju vyt me njoft gjuhën. Ka me ju vyt me njoft timelining, ka me ju vyt me njoft efektet, presetat, ose që do tjetër. Mënyrë që me pas akses ma të letë në to. Kështu që ju këshilloj me praktiku me se cilën për pejtëne, po nuk është qëllimi veç me imsu. Me imsu është shumë e letë. Esenca është me ditë ku me i përdorë. Kështu që ju rekomandoj se cilit për juve për gjitha sen të ri që mësoni mos me përdorë për te i mase. Edhe unë vetë kur kom su diçka të re, qa që më ka pëlqy e kom përdorë 10 herë, 20 herë, 30 herë e kom te pru. Edhe pse për mu u konë interesant, se e kom bo vetë edhe e kom su të re, për audiencën ose për synin e klientit ka me qenë te prume, edhe bajaqme. Kështu që qëfar do lojt kotit që mësonit, qëfar do lojt të tranzicionit që mësonit, kalimit pe një vegjus në vegjën tjetër, qëfar do efektit që mësonit, mos e të proni me to. Duhet me ditë vendin edhe kohën sa me përdor. Edhe ato mas miri mundi me vrejt nëse merni një sy kritik edhe pe dikuj tjetër që nuk ku ka një përfshim në projekt. Tjetra është një shok i jemi që është UI designer në Amerikë, gjithmonë ma bën sleep on it. Kështu që edhe këshilla jemi për juve është me jop ko projektit me pushu. Me flejt të pak të një dit edhe me po me syt fresk. Nëse vazhdojmë me jop këshilla shkon te për gjatë. Se unë që punoj që një ko shumë gjatë, gjitho dit halojmë të marrë këshilla pe njerëzve që nështë edhe nuk jonë të industrisë. Po, që kjo është këshilla jeme fundit për juve, kur më sonal një të mësu. Cilat janë benefitet kryesore të këti profesionit? Po, filloj pe i matë thjeshtës. Karrika, punon ullë. Është një pe i benefiteve që shumë njerëzve dojnë se nuk mune me marrë me mendë sa pun të fështira edhe të lodhshme ka. Deri sa ju bjen me i provu. Si video editor, puna është tepër e letë, të paktën në aspektin fizik. Në aspektin mendor, mundet më vështirësu pak edhe me ju mundu, po nuk është diçka serioze. Po benefiti kryesor është që mundeni me punu drejt industrisë ose mundeni me punu drejt një teme që ju pëlqen mas shumë ti. Do me thonë nuk jeni të limitum, në film nuk jeni të limitu në TV shows ose në reklama. Video editimin mundin më përdor në gjithë shka, mundin më përdor për me bo një video të gatimit, mundin më përdor për me bo një video të udhtimit, ose një music video, ose një reklam shkurt, ose video të dasmave, ose qka do që ju pëlqen juve, gjithmon ka me pas nevoj për video.
Cilat janë sfidat kryesore që hasni në punën tënde ditore si video editor? Na shtatë unisë pej vetës, sidomos në fillim, sfidat më të mëdhajat kanë me konë që nuk keni me pas shumë kontent. Normal që si fillestar nuk keni me qenë në gjendje me marrë një super projekt që është i super punum, se atë projekt ka me punu një editor që ka eksperiencë shumë ma shumë se ju. Unë kërë kom fillu gjithmonë kom pas projekte që kanë pas ma pak gjerime, projekte që nuk ju kanë gjeru me shumë mirë, edhe normal që dëvështirësohet puna. Po nëse më brinë që ato projekte me i editu mirë edhe me nëzirë një produkt të mirë, ta një gjithmonë këne me marrë punë matë mira. Edhe nështë sfida tjetër që si fillestarë këne me hasë është performancat e kompjuterave që pak du të me qenë matë mira për me umarë me video editim. Edhe normalisht që kur jeni të mësu, nuk është që dikush ose se cili prej juve kam me pasë luksin që me bleni super kompjuter, me punu pa i bloku, me i punu pa i kreshirat, me i ble licencat e programeve. Po gjithmonë keni me mujtë me mësu, edhe pse janë vështirësi, nëse veç e keni dëshirën edhe vullnetin, gjithqysh keni me mësu edhe me një laptop thjesht që blokon qdo 10 sekonda. Sa kanë efekt trajnimet për të kyç në këtë fush? Qysh pej fillimit kur kom fillu me mësu, ja kom njës pej tutorialeve në YouTube, tani kom regjistru kurse, në atë kohë s'ka pas në Kosovë, kom regjistru kurse jashtë, i kom kry, po jënë tepër efektive. Do me thonë, sidomos për fillestar, jënë tepër të mira, edhe ja u shkurtojnë procesin e mësimit nashta për një vit. Mundin e më mësu më rana një mujit sa në që nashta vetë ose në YouTube i kështë të mësu për një vit. E tani mas qasaj, mas qati procesit, keni me pas shumë më lehtë me avansu në përmjet përsëritjes edhe praktikës. Deri në atë pikë, kur i mësoni bazat ose dhe funksionet më të avansume të programit, janë tepër efektive. Po jo veç për programin, po dhe shumë sene tjera teorike keni me imësu rreth video editimit. Nuk është gjithka veç programi, është edhe mënyra dhe qasja ndaj programit. Sene që imësëm për me bo me se cilin program. Regula të regjis, regula të editimit që duheni me ndjek edhe me dit kur me i thy ose kur guzoni me i thy që ato regula që me ndalë sa ma kreativ. Sa kanë mundësi persona që fokusohen në këtë fushë të gjenë punë në kompani vendore dhe ndërkombëtare? Mundësit janë tepër të mëdhaja. E kom thonë që veç varet për dëshirës një njerit me punu, se mundësi gjithmonë ka jo veç në Kosovë, po për fatë mirë është punë digitale që pe Kosovës mund është me punu në kitë botën. Kështu që se cila kompani qoftë kreative, qoftë profesionale, ka me pas nevoj për video content, ka me pas nevoj për video editor. E sidomos në vitet e fundit, shumë kompani kanë fillu me punësu videografa mrena kompanis. Do me thonë, para shumë vjetve ka pas kompani të videove, ka pas agjensi të kontenteve digitale, edhe një kompani avokatave e ka angazhu me kontrat qatë kompani për me ja kriju kontentin. Po me kalimin e kohës se cila prej kompanive po të tenton me pas të pak të një njeri që miret me aspektin vizual mrena kompanis. Për qatë arsye mundësit jonë palimit me punu si video editor ose si video kolorist, jo vesh në Kosovë, po në kejtë botën edhe me dëpërtu prej Kosovës jashtë, po dhe me punu prej Kosovës për jashtë, ose dhe më është vendosë komplet me punu jashtë, nuk është diçka që dëvynë me u rritë me ta, nuk është që ndryshonë në Angli, ose në Gjermani, ose në Amerikë, është në kitë botën e njëjtë. Për diri se amësoni, e do një punën që e bëni, edhe nuk nalën i të mësu, mundësi ka me pasë prapë, për bëna bajatë, palimitë. Kur unë jagonis me mësu e cega që për fat keq ka pas munges të kurseve Shqip, edhe në momentin që unë kriju kurse Shqip, unë veç kom pas eksperiencen e kom pas përvojen edhe e kom kalu kohen e regjistrimit në për kurse.
Po tash kom rri në pikën që për fat mirë muj me ndo njohurit që i kom marrë, edhe nëse si fëmijë nuk kom gjetë kurse shqip, tash si një profesionist për fat mirë muj me ligjëru në kurse shqip. Unë jom Agoni, jom ligjërus në Jungle Kosova për video editim, edhe me mu keni me mujt me mësu pej funksioneve edhe bazave ma thjeshtat premierës deri në ato ma të avancumet. Nëse jeni të ndërësu më bëjë editor, nëse është profesion që e doni, mundën i marë në grupet e reja, edhe mujna me mësu bashkë, edhe unë me juve. Halajëm të mësu.